është situata më e keqe tonë, kishë në fillimin e sezonit, që kam ke flamurtari, me pa të parasysh se pse kemi bërë paraqitje të mirë gjatë gjithë sezonit, por tre ndeshjet e fundit sigurisht personalisht për mua kanë qenë të paparashikueshme në gjitha aspektet, si në aspektin e rezultatit, kemi tre humbje, si në aspektin e dëmtimeve dhe kartonave, jashtëzakonisht që kanë ndikuar patjetër në performancën e skuadrës. Skuadra tjetër ai që ka qenë e fort në dy fazët e para, sepse kampionati është çdo skuadër i kalon këto kriza, i fort, lojtar me karakter, lojtar të fort, skuadra e fort është ajo që ditë të ringrihet. Me gjitha problemet që kemi, me gjitha dëmtime, është ai njeriu që është gati dëmtojmë në mënyrë sistematike edhe gjykimet skandaloze që kanë qenë gjatë gjithë vitit kundër nesh, por ne kemi qenë skuadër shumë e fortë, shumë e stabilizuar, por nuk e besoj donë që kanë e skenar që Vlora mos shkoj, nuk dua ta besoj në qofë sa është e vërtet. Kam bindje ke skuadra, ke forca e skuadrës, ke potenca, ke profesionalizmi i futbolistëve, që ashtu si që bëmë dy fazët e para me luftë gjithanshme, skuadra ishte në pozita gjithmonë të forta.